pasi që prita dhe përcula shumë nga delegacionet, tani jemi së bashku me kryetarin e Drenasit, zotin Ramiz Ladrosi, si zakonisht të dy komunat, Skënderia dhe Drenas, kemi bërë gjithë një bashkë homazhe, kemi nderu bashkarisht, kemi respektu bashkarisht. Do të në shej kujtimi, po edhe asoj idesë që më i treguem, më i dhonë shembul të gjithve ata që na shohin që vetëm të bashkuar mund të arrim qëllimet tona, ashtu si që arriti UÇK-ja që ishte bashkë, si shqiptarë që bënën bashkë, dhe shembulin më të freskët që e kemi edhe në ndërtim dhe zhvillim vendit, vetëm të bashkuar mund të arrim, do të eshtë vëllezërit tonë nga Malësia, Tuzi, kështu që urej që ne si shqiptarët jemi bashkë, unik, dhe ti qëjmë proceset tona për para, lavdije për jetëshme gjithë dëshmorëve që ne dhanë mundësin që ne sëtë të marrin frymë. Lirëshëm.